Unë po kam marrë zanatin me punu me babën, i kam marrë 70 vjet, pi 70 vjet, unë jam i 45-ës, pi 50 ditën e të knena unë me babën kam punu kavala bërëma. Për ditën, punë ishme kavala me babën, në kësha mazar ku më ndishme, bëshim më vjet, e një asëtë kavala shkej punë ishme ditën, i shishme në mazarke, u bishme, a i kemi punu mirë, a se kemi punu mirë, a bina nuk bina, sa që nuk bina mirë, atëre, ato lip kemi lonë si rezerva, a këto të mekë të qishmi për bazarën e ushqeqin, ato vishën të shmirë me limarit ato. E për brezës, si kemi ra, 58 e kemi ra në rëshin, zanatet e kemi vazhduhe, ishtë të skru, kemi kënë brezë. 95 e ka dekë, më një parkavallë e kalon në Gjimës, asë së një kam vërru të manë, asë kam me, të të i kam punë unë e masë. E mënë e zanatet, unë e kam përdojë të risonë, në sot e përdojë të persa që jemi gjatë, ato të të përdore kësa nasë që këtë përkallon baba, kam të shikim për babës. Une më shkruj se këtë fale janë pi fshatit, pi Liman Feratit, pi fshatit Brez. E këtë kavala shkojnë në Amerikë, shkojnë në Londi, shkojnë në Australi, shkojnë të edhin që kavala jashtë i Brezës.